Situata e krijuar në Durrës pas tërmetit të fundëntor 2019 dhe masave kufizuese anti-Covid ka penalizuar subjekte tregtare që operojnë në qytet. Kjo ka bërë që edhe në librari të mungojnë vlerësit, duke vënë në vështirësi këtë sektor pa anashkaluar ndikimin e teknologjisë në ditët e sotme. Librashit si Rifail Tivari thot për Adrianet se mungon mundësia ekonomike për të blerë librat. Shitja e librave është pothuajse gati zero. Por vetëm arsye sepse është vetë shkolla online për shkollat e mesme. Është e atill që ai nuk ka nevojë ka tabletin, ka celularin dhe komunikon nëpërmjet instrumenteve, pra nëpërmjet digitalit. Por është edhe ekonomia. Është një ekonomi e cila x-i i parave në shtëpi konsumohet për ushqim, konsumohet për ilaçe, konsumohet për dritë, për ujë. Dhe nuk është mundësia ekonomike që të blej librin. Po t'jeni të lirë dhe të rini këtu, do shikoni nana që e merr fëmijën zvarr, fëmija ja kërkon librin, po s'ka mundësi t'ia blej. A ekziston një nanë që s'ia blen dot librin? Po t'ket, nuk ka mundësi ekonomike. Edhe unë meditoj me vetë vete, jetoj me zemrat e atyre nanave, jetoj me hallet e nanave. Me gjithë ndodhet në një nga lagjet kryesore të qytetit, në këtë librari ka rënë një të ndjeshme të fuqisë blerëse. Ndërkohë që librashit si shprehet se gjatë kësaj periudhe të vështirë me të cilën po përballen, nuk kanë pasur mbështetje nga qeveria, duke klasifikuar lexuesin në tre kategori, nga të cilat vetëm njëra i afrohet librarive. Ka pasur mbështetje nga qeveria për gjithë këtë periudhë të vështirë që po kaloni? Absolutisht. Por librin shkollor nuk e njoh sepse kam 5 vjet që nuk më japin me shit. Arsyet i din ato. Por librin artistik absolutisht zero. Vetëm kur i thojnë zyshat të blesh të libër dhe atë s'ka mundësi ta blejnë. Nuk kanë mundësi ekonomike ta blejnë. Kjo është e gjitha. Kurse lexuesi librit artistik ndahet në tre grupe. Është një shumë e madhe njerëz që kanë lek me shumë të madhe dhe s'din të lexojnë. Është një shumë tjetër, shumëtore njerëzish, të cilët kanë dëshirë me blerë librin, po s'kanë mundësi ekonomike, dhe është një tjetër që e blen librin vetëm për ta marrë si façat në bibliotekën e shtëpisë, me thënë që unë lexoj. Foli ministri Kushi dhe lexova, dhe në çdo rresht të gërmave të ministrit Kushi thotë: "E bëjmë për të mirën e fëmijëve dhe shëndetin e fëmijëve." Nuk është e vërtet. Ato i mbyllën shkollat sepse s'kan ngrofje. Ato i mbyllën shkollat sepse janë façata xhami dhe xhami e fut komplet ftoftin mend. Edhe shkollat e reja. Ato i mbyllën shkollat sepse sprasoshin dot oborrët nga bora. Ato i mbyllën shkollat sepse fëmijët nuk janë pajisur qoftë me vitamina t'japi shëndetësia. Unë kam qenë në shkollë. Ne jepte mësuesja vitaminat. Kurse sot nuk jepet asgjë fëmijëve. Sot, unë them që vetëm Zoti është me fëmijët. Prindi dhe patjetër pushtetin janë braktisur. Temperaturat ulta që do të shoqërojnë këtë javë kanë bërë që të gjitha institucionet e arsimit parauniversitar në vend të zhvillojnë mësimin online, duke sjell edhe largimin e blerësve nga libraritë që po përballen me një situatë të vështirë prej më shumë se 2 vitesh.